Inspektorati Shtetëror Shëndetësor është rikthyer në terren për të sensibilizuar bizneset dhe qytetarët mbi mbajtjen e maskave dhe distancën e tavolinave në bar kafe. Sa I takon thyerjes së orës policore nga ana lokaleve, një fenomen I denoncuar më së shumti në rrjetet sociale, Tyli thotë se kontrolli për këtë është përgjegjësi e policisë së shtetit. Inspektorati vazhdon të jetë në terren çdo ditë. Ne vazhdojmë me kontrollet dhe monitorimet në subjekte për zbatimin e protokolleve të sigurisë dhe me këshillimin e individëve për mbajtjen e maskës në ambiente të hapura. Ju bëjmë thirrje gjitha bizneseve, gjitha subjekteve, sidomos bar kafeve dhe restoranteve, të ruajnë distancat mes tavolinave dhe të ofrojnë shërbimin me maska mbrojtëse. Atëherë, qëllimi jo nuk është gjobitja, sepse duke qenë pjesa ana shëndetësore e para mbrojtja shëndetit, nuk është qëllimi gjobitja. Ne kemi punuar në kuadrin e këshillimeve dhe paralajmërimeve, por në vijim, nëse maskat nuk do zbatohen, ne do të kemi edhe penalitete. Kjo pjesë I takon pjesës së policisë, drejtorisë së policisë pas orës 20 dhe shpesë të tyre. Në Shkodër, ndryshe për qyteteve të tjera, nuk ka masa ndëshkimore ndaj bizneseve që nuk zbatojnë protokollet e sigurisë. Puna e institucioneve ende vijon me paralajmërime apo këshillime.